Ndonë se ishin armiqtë të betuar brenda shtëpisë Big Brother VIP pas përfundimit të lojës, Luizi dhe Olta duke se në kanë hedhur gjithë shka pas krave duke u kthyer në aleat për një projekt të përbashkët. Bëhet fjalë për filmin në kuadër të dashurisë ku dysha do të vinë si protagonist në rolin e një çifti të dashuruarish. Ditën e sotme ata janë fotografuar në parkun e Korçës ku po zhvillohen edhe xhirimet e filmit.